Do të nisim sot me raportet e dyta, janë 16 raporte në total, gjua bëhet më zyrtare nga 13 raportet e para, por para se të fillojmë duhet të rikujtoj pra që të ishte mirë të mos niseshin këto raportet e dyta pa u mësuar mirë përmendësh 13 raportet e para. Pra për të pasur një ide më të qartë se çfarë tingëllon e natyrshme në gjuhën zyrtare, pra si formulohet fjalijet, si që ndojnë bashkë fjalet brenda fjalis në anglishtën zyrtare, normalisht 13 raportet e para prej vitesh kanë rezultuar shumë shumë të mira. Prandaj mundoni që të mësoni njërë mirë ato përmendësh para se të fillojmë tek raportet e dyta. Gjithsesi edhe këtu do jetë njëti proces, pra ky është raporti i parë, do jetë përkthyer në shqip, fjalët e reja të dhëna gati. Fjalët e reja mësohen nga shqipen anglisht, raporti bëhet sërish nga shqipen anglisht dhe në fund bëhet përmendësh. Okej, okay, fillojmë me të parin. Dead baby wakes before funeral. Fosh një e vdekur zgjohet përpara funeralit. Ky që keni këtu është titulli gazetaresk. Për provimin e jelësit të TOEFL-it në writing nuk ju hynë në punë, sepse normalisht nuk bëhet në form të tjilë. Aty ku të filloj tek eseja, është paragrafi me bold që keni këtu më poshtë. A premature baby declared dead by doctors at a hospital in Paraguay was found to be alive hours later when he was taken home for a funeral wake. Dhe kjo është koka e paragrafit, hyrje e paragrafit. Thelbi i hyrjes e paragrafit gjithmonë është që të japi një përmbledhje, pra brenda një fjalie mundësisht, jo dy, pa mundoni që të shmangni dy fjali, po vetëm në një të vetme, të jepet i gjithë thelbi, pa të kuptoj gjithë thelbi se për çfarë do flas eseja më poshtë. Pra, në pjesën e writing, e cila do të bëhet në fund të nivelit, për vetë faktin sepse duhet një fjalor i gjerë zyrtar pa të ndërtosh një ese, por gjithsesi do shpjegojmë pak e na pak rregullat, pa vetëm që të dini anën teorike të tyre dhe më pas të shikojmë pak me vëmendje. Kjo është hyrja e një eseje. Pra, shiko sa informacion jep. A premature baby, bëhet fjalë për një foshnjë, një informacion, nuk është i lindur 9 muajsh, por i parakohshëm 2 premature. I shpallur i vdekur 3 by doctors at a hospital in Paraguay, në spital 4, në shtetin Paraguay 5, was found to be alive, në fakt ishte gjallë 6, hours later, t'jep kohën 7, when he was taken home, që fa ndodhi më vonë, 8, for a funeral wake 9. Këto janë, pra brenda një fjalie, gazetari ka dhenë 9 pika se për çfarë do flasi më poshtë. Ky është thelbi i nisjes së një eseje. Nuk ju këshilloj që të bëni ese për momentin, sepse eseja normalisht me këtë metod bëhet vetëm në fund fare, pasi keni marrë një fjalor të gjerë zyrtar. Okej, okay, kjo ishte hyrja. Fillim pak me fjalet. Premature baby declared, i deklaruar i vdekur mbi emri nga doktorët në një spital në Paraguay, was found urgent. Was found është pas simple passive. Me radh fillojmë me të tjerat. Të gjendet. To be found, që është infinitive passive. Ishte gjetur. Had been found, që është pas perfect passive, pa këthim dy emra pa në kohë. Të jetë gjetur, dhe në atë kohë do jetë gjetur, më falni, do jetë gjetur, will have been found, që është future perfect passive. Do gjendet, will be found, future passive. Është gjetur, momentalisht, has been found, present perfect simple, dhe të efektin të tashmen, po gjendet, aktualisht, is being found. Dhe po gjendej, në atë periudhë, was being found. Të ishte gjallë, but to be alive, pak orë më vonë, hours later, when he was taken home, kur u qua në shtëpi, e njëta gjë dhe was taken, që është po njëta gjë, pak a shumë e këtë që thamë këtu, në të gjitha variantet, në formën njëve, por nuk bëmë përsëri dhe gjithsesi, u qua në shtëpi për një ceremoni mortuare. Wake, në rrasë konkret, nuk është zgjohem. Këtu e keni zgjohem, dhe titulli, ndërsa këtu bëtë fjallë për ceremoni mortuare. Si të thoni a funeral wake, si të thoni shkurt wake, bëtë fjallë për ceremoni mortuare.